ndryshe. O çuna, hajde pra tani të fillojmë tani se do prezantojmë tani. Po iko kush e ka minë këtu? Kush ka hartu? Po si ka mundësi mo ky e mori veç erdhi jeti këtu dhe u fut sot filloni sa më shpejt. Atëre mirë se erdhët në pjesën e dytë të emisionit ton për gjithë ju që nuk e kishit kthyer radion tuaj në valët tona në Top Albania Radio, në studion ton sapo ka mbritur e bukura Efi. Një mrekulli, jo, s'kisha parë kaq afër ndonjëherë, kështu që u befasova. Si që s'kisha zbukuruar gjithë studion. Oh, faleminderit, sa të mirë. Madje, na ke nxjerrë me dhunë nga sunduku që kemi në shtëpi parfumet më të mira për sot. Ashtu, ëh? Andjeva, andjeva. Për ty thonë që ngjan me Besa Kokdhimën, e vërtetë është apo? Po, po, shumë e vërtetë. Kush është Besa Kokdhimën? Ka një banor e Big Brother. Bëshaka, jo, çfarë ka më me Besën? Nuk ngjan. Ah, dëgjova diçka. Më kishte ngatruar Besa ndoshta mua me Elvanën, kështu dëgjova, kishte uruar. Kishte uruar Elvanën në fotografi. Po, Elvana gjatë? Po, për Elvanën, pse më kanë thënë për Besën? Nuk shumë mendoj unë nga pa me që shof tash. Në vërtet? Po. Ua, faleminderit. Po Elvan nuk është ka që bukur sa ty? Vjen keq. Është super e bukur Elvan. Jo kaj sa ty. Është shumë e bukur. mos t'i japim më tepër. Nëse ti sot që ke bërë shumë mirë sepse do jesh tek Prime, besoj, ha? Po, patjetër. Dhe tani e morën vesh gjithë që ne jemi live, se mendojnë që ne jemi live. Kush e kanë i kështu? Ja, bëj provë këtu këmu. Ja, të piskoj çik. Po. Haj. Ha më piskoj. Ja. Mirë, ti nuk e ke dëgjuar ndonjë emisionin tonë? Përveç jo. Atyre që më bëni atë shakan e bukur kurthin. Çdo kurth e kam parë. Çdo kurth e ke parë. Po, e kam parë çdo kurth që keni bërë. Mirë, megjithëse sidomos atë që është bërë ty asaj qef. Qef shumë. Okej, okay, megjithëse sot është 7 marsi. Po. Kemi ca pyetje për shkollën. Interesante. E mban mend të mësuesen tënd të klasës parë? E mbaj mend, po si e mbaj mend emrin, thjesht e mbaj mend si fizik. Si fizik? Kur ke bërë shkollën ti? Te Naim Frashëri, po, mirë thash zot. Naim Frashëri. Po. Po të kopshit, kur s'man shkollë, mash mund kopshit. Kopshit. Apo s'ke bërë kopshit? Kopshin e kam bërë, kam bërë Greqi, s'e kam bërë këtu. Nuk e mbaj mend, kam ndryshuar shumë shkollë dhe shumë kopë këtu deri në këtë pikë. Ti ke qenë në Greqi, prandaj. Dgjoj, Efi emrin e gjatë si e ke ti? Ifigenia. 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 Po dedhes, së mbi emri është dedhes. Dedhes, mbi emri im. Nga jemi origjinë. Nga Përmeti. Nga Përmeti? Ka pa. Dedhes në Përmet? Po ka. Ka, ha? Apo jeni vetëm fisi juaj, s'ka tjetër. Fisi jam, pra mjaft. Se nuk kam dëgjuar në një mbiemër tjetër, prandaj nuk është se i përhapur si mbiemër, nuk është se ka shumë. Çfarë shkolle ke mbaruar ti? Un kam studiuar për psikologji sociologji. Nuk jam diplomuar, por e kam lënë përgjys. E kam thënë edhe te Bigu për dashurinë e la shkollën. Për dashurinë e shkollën? Po. Po pse nuk e rrie dot, ishte xheloze dhe nuk e rrie dot vetëm apo? Edhe mos i rikthehemi prapë kësaj gjëje, e kam thënë, e kam stërthënë, thjesht e kam lënë pjesën vitin e fundit fatkeqësisht, por që do ta vazhdoj shumë shpejt përsëri. Shkollën. Po, shkollën. Shkollën pse ç'a? Jo, jo. Aktualisht të ke të dashur ti apo jo? E kam thënë që kam. Ke, e ke thënë. Jo, jo, ato që ke thënë duhet i thuash prapë. A duhet i them prapë? Okay. Kur ke qenë në shkollë mesme, ku ke bërë shkollë mesme? A më mban mend apo? Po, Arben Broci. Arben Broci. Po. Ka pasur kështu, ke pasur një të dashur në shkollë mesme ti apo jo? Shkollë mesme. Të nga ngasmuar dikush që ke e pas jo, un kam qenë si çun në fakt. Me qesh ke shkolla, domethënë. Jo, jo. Ti ke qenë si çun? Si çun kam qenë, ja, nuk më afrohej fare, më kishin frikë. Po pse ka që egër kështu ti? Po sepse kur erdha në Shqipëri, të gjithë ma përshkruan në Shqipëri si një vend që po t'i japësh konfidencë gjinisë mashkullore, duhet kesh kujdes, edhe unë në momentin që kam marrë në Shqipëri, kam vënë një mburoj, nuk lija njëri të më afrohet fare. Dhe si rezultoi këshilla? Super mirë. Nuk kishin se, sa më shifnin rrinin drejt. Nuk e ke pjesë karakterit të që e ftohtë kështu me meshkujt të kështu. E ke. Ne kam pjesë karakteri. Po, ndoshta kështu u zhvillua, nuk e di. Ndoshta kështu u zhvillua dhe pjesa e karakterit tim. Erdha në Shqipëri, më friksuan që kështu nuk di të sillem më ngrot. Je po me shoqjet, je e ngrot me shoqjet apo je kështu, je? Jo, jam e ftohtë. E ftohtë me shoqjet. Mund të jem shumë e komunikueshme, mund të jem pranë tyre për gjithçka, për t'i këshilluar, po këto ledhet për shafimet, dashuritë, këto nuk i kam qef. Mban mend nga shkolla ndonjë mësuese ose mësues që ke pas shkuar mirë dhe një që e ke pas shumë inat? Po, mbaj mend, po nuk do i them. Mos përmendem, mos po them. Okej, po e mbaj mend. Vetëm thuaj çfarë lëndë jepte. Ajo që kishe inat për shumë histori. Po pse kishe inat atë? Thjesht
studio nuk përshtateshin karakteret tona. Po ça ditë katra, çonte mësim, ça bënte? Jo, mua më kanë mbajtur mirë mësuesit, me thënë të drejtën, sepse gjithmonë më kanë etiketuar si një gocë shumë të kulturuar, shumë të edukuar dhe më donin. Ti edukuar? Ua, më është keqe. Po ti the kam qenë si çun. Po si çun me çuna, tu ne mësuesit. Na mësuesit, po, okay, okay. Do të më shoh. M'fal, m'fal. Sa shikimi. Po ke, a ke një pyetje apo? Jo, kam pyetje apo. Po, po. Ah, mos e ke ti çik më kështu. Jo, jo. Jo, më mbrëmë edhe mirë se erdhe, kështu që unë i kemi ndar pyetjet në dy sektore. Pas kemi shumë. Po, po. Tani në telefonatën kur që të kemi bërë, kam fiksuar një batutë tënde që thënë që unë jam shumë e thjesht. Po, shumë e vërtetë. Tani dhe si e till, po dashurinë e shet mundur në të njëjtin shtrat social, pra, edhe dashurinë? Si. Pra, të dashurën do të thjesht? Si njëri, po, normal që dua të thjesht. Jo të ndërlikum. Jo, nuk e vazhdoj lekun. Mirë, në rregull. Çfarë do të bëj me ndërlikun? Ndërlikun me shkollën e kështu për çfarë? Edhe do ta them se do ta zbuloj pa kefin nëpërmjet disa pyetjeve që kam kategorizuar tek pyetjet intervistë me alter egon e Efit. Aha. Okej. Okay. Alter egon e ke pasur çast? Jo, ma shpjegoj. Se unë jam njëri i thjeshtë, prandaj kurse kuptoj diçka e bëj. Po ti ke mbaruar për sociologji? E nuk e kam mbaruar. Kam ikur prapë në Greqi pas sociologjisë. Alter ego është një person i dytë brenda nesh. Au, po, m'pëlqeu. Ë? Okej. Mund të filloj? Mund ta zbuloni se ndoshta s'e kam zbuluar asun akoma. Po. Tani, para apo dashuri? Dashuri. Më pak dije dhe më shumë para apo e kundërta? Jo, më shumë dije, më pak para. Po të kesh dije i bën dhe para. Ani apo mbytet Efo, duhet të shpëtosh veten me kafshë shqiptare si e qenin? Kam një mace tani sa pa e kam. Okej, okay, shumë kurse kam e qenin pyetin, po po bëjmë me macen. Okej. Okay. Ani apo mbytet, duhet të shpëtosh veten, qenin, macen, fal dhe që e do fort për macen dhe të dashurin. S'ke asnjë alternativë tjetër për të bërë, vetëm për të shpëtuar një nga këto dy. Kë do marrësh dhe kë do lësh? Të dashurin. Që macen do lësh të mbytet. Po kur s'pas kam asnjë alternativë, mund të mbys veten ti shpëtoj të dy? Ha. Tu mund shpenja. Po smushemi çka këto pyetje nëse. Okej, jepi. Sa qef e ke pas shkollën e ti nga 1 ke 10? Shkollën e kam pas shumë qef deri në klasë 6. Shumë, kam qenë shumë e mirë matematikë, e adhuroja matematikën. Por fatkeqësisht kjo pjesa bajtjes ardhjes, Greqi-Shqipëri shumë shpesh më bën që të kem qef thjesht të shkoj në shkollë, por jo të mësoj shumë, thjesht ato që fiksoja. Dhe me thënë pjesën e gjimnazit nuk është. Ta lëm 4-5? 6. 6. Sa të shritur tangëlliku mbas Big Brother nga 1 ke 10? 0. Nuk ekziston fare kjo pjesë. Unë mendoj se më ka ardhur kjo gjë kaq e bukur në pikën që unë jam aq e pjekur për ta kontrolluar këtë lloj gjëje. Sa të janë rritur fansat nga 1 ke 10? 100. Sa followers ke ti në Instagramin tënd? Për momentin 513.000. 513. Bravo. Oh. Shoqja jote e ngushtë të tradhton me të dashurin tënd, Efo. Qyqa, çaj ke këtë, jo, i dashuri nuk më tradhton me shoqen time të ngushtë. Po, si do të supozimi. Si do ti ta marrë? Ti pse ndryhin ti? Unë s'kam mbaruar, për çfarë ndryhin ti apo? Të lash ato tuja të ndryhet mjet. Se po ndryhin kështu. Lutem. Sa janë rritur kandidatët për dashur nga 1 ke 10? Nuk ja kam iden, nuk më intereson. Po, nga ato ofertat që kene për Instagram në përkësë? Si shoh fare. Jam aq e mbushur, aq plot, sa që nuk më intereson fare kjo pjesa. Sa të janë rritur armiqt nga 1 deri ke 10? Përsëri nuk i shoh momentalisht. Nuk e di. Është diçka që ndoshta do shifet me kalimin e kohës, është shumë herët për t'i parë. Njerëzit vinë për interes, duken shumë të mirë që të gjithë, që kështu duhet pa kohë të kuptojnë kush janë armiqt. Po nga ato që ti ke pasur në një kështu, po jo, tani ka dal hapur. Jo, nuk kam. Ke ndonjë armik të showbiz që ka dalë hapur kundra teje? Jo, nuk ke asnjë. Jo. Sa janë rritur të ardhët e tua nga 1 ke 10? Mama. Mirë jemi, mirë. 2. 2? Aha. 1. Shumë mirë. Sa ke shijuar Big Brother nga 1 ke 10? Sa ke pse për të frymë? Mendoj 7, nuk është se kam aty ku po shijoj, aty mund ndërpreu udhëtimi. Aty. Do të thënë, nuk e shijove aty ku kuptova se si mund ta shijoj, aty ku e lash veten të lirë dhe bëra një lloj
një lloj jetese, ashtu si do e bëja jashtë, të kem dy miq shumë të mirë, njerëz të tjerë përreth, siç jemi edhe në jetën jashtë, dikush na do, dikush na do. Aty ku e organizova gjithë këtë dhe isha shumë mirë aty, mund ndërprefa të keqësisht udhëtimi. Gjatë kohës që ti, do të thënë nga kjo kohë që ti ke dal, sa i ka dashur që, do të thënë, pse s'jam aty për të bërë një debat të tillë shumë herë. Të them të drejtën, në fillim kur kam dal nuk është se kam konceptuar shumë këtë pjesë, por që tani e konceptoj. Që do dohet isha aty brenda për të bërë debate të... Jo, jo ideja për të bërë debate, thjesht besoj se e meritoja të isha aty brenda. Kaq. Kush duhet ditë para teje? Shumë, por nuk dua t'i jap emra, nuk dua fare t'i kushtoj rëndësi kësaj pjese. Po pse ca ti që ka ti, ti ke qenë hapur në kam qenë hapur, por që iku. Mbaroi. Po e pa.